Përshëndetje fëmi, dhe sot do mësojmë disa prej kafshëve. Shpresoj të mësoni diçka nga unë. A jeni gati t'ja fillojmë? Pra, fillojmë! Kafshja e parë është Macja. Huti. Krokodili. Qeni. Majmuni. Luani. Ariu. Elefanti. Delia. Dhe i fundit është lepuri. Tani fëmi, vazhdojmë më së shpejti. Macja. Huti. Krokodili. Qeni. Majmuni. Luani. Ariu. Elefanti. Delia. Dhe lepuri. Faleminderit fëmi. Shpresoj që të jeni kënaqur. Më ndiqni, më bëni like dhe subscribe. Shihemi, pa pa!